klient të mençur dhe të bëjmë zgjidhje të informuara në këtë rast. Ada, do të thotë kjo që të gjitha klinikat estetike kanë qenë vetëdijshme për punën që bëni gjatë gjithë këtyre viteve dhe ka akoma që ndoshta edhe pas këtij skandali do të vazhdojnë ta bëjnë, duke e ditur që është e ndaluar. Tani nuk e di këtë se nuk është se kam bërë edhe kontroll, por mbase nuk është mirë dhe të përgjithsohen të gjithë. Nuk e di kujt i takon që ti marrin në një llojësitë dhe ti shohë si është punuar apo si do procedohet më të e rëndësishme është që të vendosen rregulla dhe si pas të gjithë produkt, si kudi unë edhe për medikamentet të tjera që aplikohen, ashtu të ketë rregulla dhe të rregullohet tregu edhe në lidhje me këtë produkt. Qartë. Doktoresha Aurora, po në Gjermani është kjo, domethënë fiksim që kemi mua, duke se ku ne në Shqipëri jemi shumë të dhëmbas të bukurës dhe të tërë, përpiqemi kush një rrudhë më shumë, kush një rrudhë më pak, jemi të obsesionuar mbas estetikës. Unë dyshoj në Gjermani kjo. Po prandaj pra dua ta pyes doktoreshën. Falenderoj për pyetjen, se faktikisht me të vërtet kultura dhe mentaliteti një populli ndikon dhe shumë se si ne sillemi me trupin ton, duke e përfshirë trupin tek shëndetin ton. Gjermanët vet, unë për shembull kryesisht 90% e pacientëve i kam faktikisht gjerman dhe mund t'i numëroj me numër ato pacientët të cilët janë me nacionalitet gjerman dhe bëjnë botox ose çdo lloj operimi estetik dhe për hir të vërtetë themi në media, por unë po e them haptas, ato të cilët bëjnë botox janë zakonisht shtresa më e ulët të shoqërisë, jetojnë me sociali gjë, ne pra që nuk punojnë fare dhe kanë punë të dyshimta në thonjza, ndërkohë që ajo pjesë e popullatës gjermane që jetojnë këtu në Gjermani janë në përgjithësi nacionalitetet e huaja, duke filluar jo vetëm nga shqiptarët, turqit, më thotë të gjitha nacionalitetet edhe të atyre kulturave orientale, të cilët priren që të arrin atë që dhe dorate, e thatë rinin e përhershme, që në vetë vete është edhe një koncept utopik dhe mbi të gjitha jo i shëndetshëm. Prandaj, do mendoja që në base modeli gjerman, që në base dhe ato qoftë të veshjen, qoftë edhe sjellje në totale, kanë shumë afër me natyrën. Pra, në base këj popull është ka qenë gjithmonë i lidhur me natyrën, por kjo është edhe një tip shembulli për të treguar që sa më shumë të devijojmë, të kërkojmë nga trupi jon gjëra të cilat vetë trupi nuk i ofron. Pra rrudhat është një proces, unë tani do flasë psikoterapisë, është një proces i maturisë që ke kaluar disa vite jetë dhe mua më është kërkuar edhe nga kasa e shëndetit, sepse sikundër edhe në Shqipëri edhe në Gjermani është një biznes, mund ta quajmë fitim prurës, dhe normalisht në momentin që unë si klinik këtu bëj injekcione me botox, edhe pacientët e kasës së shëndetit që quhet dhe ato kanë përfitimet e tyre, unë e kam refuzuar për faktin e thjesht që do ishte kontra produktive ose do ishte në kontradikt me misionin tim, sidomos si psikoterapiste, të ofroj dhe injekcioni botoksi. Pra në qoftë se ne si mjek në total, por sidomos edhe ato fushën së psikiatrisë ose të psikoterapisë, do ofronim njëkohësisht botoksin për krah, po quajmë asaj terapisë si gruan ta të arrisim vetë vlerësimin, ta bëj që të ndihet çdo mëngjes e bukur pavarësisht një rrudhe më tepër ose pavarësisht kufizimeve të ndryshme që mund të kemi në jetën tonë, atëherë ne automatikisht destabilizojmë psikikisht edhe më tepër këto pacient. Prandaj i bashkojmë thirrje si bëri dhe Dorada, që duhet jemi pikërisht ne përfaqësues të shëndetit, të personelit mjekësor të parët, që duhet të flasin kundra botoksit, edhe pse mund të jetë një biznes fitimprues për shumë klinika estetike, por unë dyshoj që ka kaq shumë mjek në Tiranë ose në Shqipëri që ofrojnë botoksin siç e kanë ofruar, po i quajmë këto 30 klinika, të cilat asnjëra prej tyre pothuajse nuk kishte një mjek në personelin e tij. Prandaj mendoj që është pjesë e shëndetit publik në total, të cilësisë së jetës së pacientëve, që t'i sensibilizojmë që pa vendosur fimën, pa i lexuar të gjitha efektet anësore që ka botoksi, çfarë po bëhet me këtë pacient, sikundër çdo lloj ndërhyrje tjetër operative ose jo operative, pacienti duhet të marrë atë letrën ta nënshkruaj, të ketë një bisedë me mjekun, dhe nëse kjo nuk ndodh, atëherë me të vërtetë është abuzive dhe për Shqipërinë patjetër dhe jo legale. Ironia është ajo që thotë Aurora, kjo shtresa që bën botoksin pastaj e stigmatizon kulturën gjermane dhe e komenton për mënyrën e veshjes, të qëndrimit, të stilit e të gjithave. Pra, ka një ironi. Pra, nëse në Gjermani shtresa e ulët, thotë Aurora, që përdor më së shumti botoksin, po në Shqipëri ku jemi ne?
Se kam përshtypje që shkojtë e kundër ta në vendin tonë. Nuk ka një studim. Mirë, këtu le ta themi dhe këtë dhe bëni mirë që e cilësoni, por që gjithsesi, duke që se ju merreni për vitin që keni kanë një kosto. E pra, ka një kosto. Dhe mendoj që nuk është e përballueshme dhe për një stres të ulët. Ada, ti si mendon? Çuditëra dëgjojmë këtej nga Gjermania. No, unë doja të thosha diçka vërtet për disa vende të caktuara, sepse dhe aplikimi këtyre trajtimeve, ku futet e botoksi, është çështje kulture. Kjo i përket sidomos një lloj moshe madhore, adulte, mbi 40-50. Ndërkohë, në kohën që po flasim, fenomeni vihet regati i një llojit në shumë vende të botës dhe nuk është më çështje kulture vendi kur ti rritesh, po është çështje brezi. Pra 20 vjeçarët janë të gjithë të prirur dhe të fiksuar tek ideja e perfeksionit dhe nuk ecet më me atë kulturën e brezave të vendeve të themi gjermanike apo po thuajse të rinjt po vinë në të njëjtën ide që nuk ka asgjë të keq që ti të mos i lësh të dalin rrudhat fare, pra ti parandalosh dhe ti shohin këto trajtime jo më si kuruse apo si anti-age, po ti shohin si perfekcion dhe mirëmbajtje. Dhe unë them që nuk, me atë që edhe diskutohet edhe që lexoj, nuk shihet më as si çështje stresi, të gjithë i gjejnë mundësit, edhe një lloj stresi e mesme, themi, apo me të ardhura më të pakta, kur vjen puna për të ka i imazhi, të lërë të qka tjetër pak morë... Inzirë legët nga dheu, do të tuash ata. Do, Amarda, do ndaloj dy njaja së bëri botox tani që e kuptoj që qënë ka kontraband, do e që dorë... Unë po mendoja kështë disa dorit e të shmimi tani që u zbulua kontrabanda. Mendojnë që do të ketë rritje të shmimit nështë anë trektimin e... Unë shpresoj që të regulojnë gjërat, fillimisht. Dhe nuk do doja farë të diskutoj e këtë pjesën. Për të mirën, flasi si mjeke. Dhe nuk do doja ta kur të ndaja vetë me estetike. Tani si mjeke, është mirë të bësh ndërhyrje estetike? Koncepti ndërhyrje estetike është pak i gjërë. Kështu që ka ato degëzimet e veta. Ndërhyrje estetike mund të jetë kirurgjikale apo mirëmbajtëse. Kështu që kirurgjikale zakonisht janë invazive, pra bëhen për salla, nga mjek kirurg, ndërsa ndërhyrjet e mirëmbajtjes janë kryesisht ato që bëhen me injeksione apo me solucione që aplikohen lokalisht për të bërë eksfolime apo aparatura. Fukfuti doktoresha dikush që na dëgjon thotë ç'të keq ka që un ta mirëmbaj lëkurën time. Jo, nuk ka asgjë të keqe. Dhe ne nuk po kërkojmë këto, por po kërkojmë dhe po pretendojmë që gjërat të normalizohen. Pikës të pari, të jepet merit profesionistëve, të japim qezarët edhe të meritohen, sepse mua nuk më pëlqen as pak, kur përgjithsohet shumë ai termi klinike estetike, dhe në këto klinikat estetike ku bëhen shumë gjëra, aty pikës mungojnë mjekët. Jo, aty mungojnë mjekët. Do e që në reshkën aty. Sot në bot flitet për mjekë që bëjnë injekcione, apo mund të flitet dhe për injectors, pra atë aplikues e injekcioneve dhe këta janë infermier, janë mjek, pra kanë kryer një shkollim në fushën e mjekësis dhe nuk është kushdo. Qarë, pra duhet i drejtojemi profesionistëve për këtë. Po, a është e vërtet që moshat e reja, si o adhe që